Mirëmbrëmje në studio të nderuar shikues të radhë në rubrikën në opinion. I ftuari ditës është Ervin Salianji nga Partia Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhe. Dhe suksese në sezonin e ri, pavarësisht se i keni parëdhënie. Edhe gjithashtu edhe për ju. Duhet ta nis në fakt të bisedë me një koment tuaj për sa i përket raportit përfundimtar të OSBE-ODIHR-it për zgjedhjet 30 qershorit. Si e keni lexuar ju këtë raport? Pa diskutim ashtu siç e kanë shkruar dhe siç e lexon çdo shqiptar, që në kuptimin figurativ i vret votimet moniste të Edi Ramës të zhvilluara në datë 30 qershor dhe 30 qershori bie përfundimisht tani më edhe nga organizata të themi më specializuar për monitorimin e proceseve zgjedhore që janë qershodiri dhe që janë ndërkombëtare. Tashmë zgjedhjet i bie që i njeh vetëm Rama, temruarit e kriminalizuar të Ramës, antarët e Komisionit Qendror në shpërdorim të tyre sipas raportit po të Ramës, apo dhe kolegji zgjedhor i kapur sipas raportit OSBE-ODIHR-it apo i trysnuar prej vettingut politik. Kështu që në këtë kuptim të gjitha elementët apo të gjithë gjetjet e raportit OSBE-ODIHR-it konfirmojnë atë që ne kemi thënë gjatë gjithë kohës, po më rëndësishmja është që në nisje të saj i shpall zgjedhjet e palishme. Pra nëse ka palishmëri, ka hetime dhe ka arrestime apo ka çuarje para përgjegjësisë penale. Po pavarësisht kësaj, në një situatë pothuajse absurde për shkak të insistimit të kryeministrit për të zaptuar në mënyrë të palishme çdo institucion, kemi në raport edhe të gjithë elementet e tjera nëse do të ishin zgjedhje. Po e para është që nuk ka zgjedhje dhe që zgjedhjet janë të palishme. Janë të palishme sepse dekreti i presidentit të Republikës nuk u gjykua nga një gjykatë kompetente siç është gjykata kushtetuese, janë të palishme sepse dekreti i presidentit për caktimin e datës së zgjedhjeve lokale në datë 13 tetor nuk u publikua në fletoren zyrtare në mënyrë të kundërligjshme dhe të palishme, dhe pa diskutim pastaj të gjithë elementet e tjerë janë të merrshëm të rënd për një proces zgjedhor dhe për një shtet i cili tenton të shkojë drejt demokracive konstitucionale dhe funksionale dhe të shkojë në BE, që nga kërcënimi qartazi i administratës publike, nga presioni ndaj votuesve, apo akoma më keq edhe ndërkombëtarët vetë, siç mund të citoj në raport, thonë që nuk jemi lejuar në mënyrë të kundërligjshme për tu akredituar në momentin e mbylljes edhe të hedhjes së rezultatit në tabela, çka tregon që rezultati fiktiv i pjesëmarrjes edhe ky është tërësisht i manipuluar. Dhe pa diskutim pasaj të gjithë elementet e tjerë të vendimarrjes tej kompetencave ligjore dhe shpërdorim të tyre të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të mos lejuar antarët e komisioneve zgjedhore të Partisë Demokratike, të cilët raporti ODIHR-it e quan një kompetencë të ligjit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që e minoi besimin e publikut ndaj KQZ-s për shkak edhe të kundërligjshmërisë së vendimit që duhet ishte dhe që mori karakter normativ sipas KQZ-s, po duheshin me vot me shumicë të cilësuar. Kështu që në këtë kuptim të gjitha elementet nëse e shohim një për një të raportit të OSBE-ODIHR-it tregojnë që nuk ka pas as votime as zgjedhje në datë 30 qershor, por ka pas një fars, një lojë kalamajsh mes vetë lojtarëve të Partisë Socialiste, nëse mund t'i quajmë në mënyrë figurative, për të prodhuar një budollek me brir i cili në fund të ditës prodhoi një dam ka akoma më të zezë për Shqipërinë, e thelloi akoma më shumë krizën, por nga ana tjetër tregoi shqiptarëve mundësinë që në këtë vend nuk ka nevojë për kushtetut, për ligje apo për akte normative, sepse fjala e Ramës është ligji dhe fjala e Ramës prevalon. Çfarë do të ndodh tani pas raportit kur dihet në fakt që rezultati i 30 qershorit është tashmë i certifikuar nga institucionet shqiptare? Po, kjo nuk pritej të ishte ndryshe, sepse atë ne kemi thënë prej kohësh dhe gjithë publiku e di që këtu nuk ka më institucione. Pra, nëse do të kishte institucione, do të kishte një lloj reagimi ndaj vendimeve arbitrare të qeverisjes apo të qeverisë apo të aktorëve të ndryshëm që përbëjnë qeverisjen e rilindjes. Në Shqipëri janë rrënuar të gjitha institucionet, i vetmi institucion që ka mbetur duket një luftë apo një përplasje e hapur që është e qartë me presidentin e Republikës, ndërkohë të gjithë institucionet e tjera dhe një institucion i krijuar nga partitë politike me konsensus që është kolegji zgjedhor, në të cilin në gjatë periudhës që
janë në detyrë si antar të kolegjit zgjedhor, para zgjedhore, gjatë zgjedhjeve dhe pas zgjedhjeve derisa të marrin vendimin, nuk mund të merret asnjë masë disiplinore dhe janë të përjashtuar të themi nga presioni dhe trysnia politike. Fakti që ishin në vetting politik, në vetting thot raporti OSBE-ODIHR-it, i ka vendosur në trysni të hapur dhe të qartë për të marrë me sa u pa edhe vendime të njashme në favor të Partisë Socialiste. Kështu që në këtë kuptim, nëse flasim për institucione, këto janë institucionet që i ka gjetur në qëmtimin e vetë raporti OSBE-ODIHR-it, por nëse flasim nga pikpamja formale prap, ne kemi parë se si gjykatat i ka rrëzuar në disa raste. Në rastin e Bashkisë së Durrësit e rrëzoi gjykata dhe në rastin e Bashkisë Vorrës e rrëzoi gjykata dhe u kthye prapë në mënyrë të kundralishme me pjesë të tjera të gjyqësorit, prapë në mënyrë të kundralishme, prapë në mënyrë arbitrare për të marrë çdo pushtet në mënyrë të duke i zaptuar dhe duke i trajtuar qytetarët dhe godinat e institucioneve, se tani ato nuk janë institucione, janë pjesë e partisë shtet, si kur të jenë armik dhe duke u sjellë si pushtues. Kështu që në këtë kuptim vetëm gjë që do të ndodhë mbas raportit dhe që logjikisht të çon dalja e raportit të tillë, të çon në zgjidhjen politike të gjithë situatës dhe në zgjedhjet e parakohshme të përgjithshme parlamentare dhe lokale njëkohësisht. Pa diskutim, jo me këtë qeveri, jo me këtë administratë zgjedhore, se nuk mund të shkohet në zgjedhje me këtë komision që e demonton apo e çmonton plotësisht raporti OSBE-ODIHR-it, nuk mund të shkohet me këtë qeveri që trysnon, që kërcënon, që vjedh, që i ka kthyer institucionet, i ka bërë plur e hi, dhe shkohet në një zgjidhje politike për të dhënë drejtim krizës politike, por edhe kësaj ngërçit apo këtij ngërçit të madh që kanë qytetarët shqiptar të plot tani më, që po shkon për fat të keq edhe në gjendjen ekonomike, në gjendjen sociale dhe në gjithçka tjetër. Atëherë në këtë pikë çfarë do të bëjë opozita në këtë stin politike? Ju keni thënë që do të riktheheni protestave, si do të jenë këto protesta, si do të jetë strategjia e opozitës? Ne nuk e quajmë rikthim, ne jemi në një strategji. Ne kemi parashikuar gjitha këto që kanë ndodhur dhe që do të ndodhin në ditët në vijim dhe qytetarët do të shohin. Ne jemi në një strategji të vetme, të nisur në 16 shkurt, strategjia për të demontuar dhe për të çmontuar plotësisht dhe për nxjerrë para publikut të gjithë keqeverisjen e Ramës dhe pa diskutim për të mos u bërë pjesë e kësaj propagandës që janë të gjithë njësoj. Ne lam pushtet, ne i lam karriget tona, nëse e kthejnë në kuptimin popullor apo figurativ të fjalës, për të ndërtuar apo për të tentuar të ndërtojmë një sistem i cili e kthen qeverisjen tek qytetarët dhe jo tek një grush njerëzish. Kështu që ne do të vazhdojmë aksionin që i kemi vazhduar edhe gjatë gushtit, por në një formë tjetër të kontakteve dhe të shpjegimit situatës ndaj antarësisë tonë në radhë parë, sepse peshën kryesore e mbajnë demokratët, pavarësisht se përfitimin do ta ketë gjithë shoqëria dhe ky është kontributi i madh që jep Partia Demokratike dhe opozita për shoqërinë shqiptare dhe për Shqipërinë. Ne kemi vazhduar gjatë gushtit dhe do ta vazhdojmë dhe në shtator me të njëjtën formë, me të njëjtën mënyrë të rezistencës dhe të protestës, e cila pa diskutim që shumë shpejt do të sjellë zhbllokimin e ngërçit dhe zgjidhjen e krizës në mënyrë politike. Si do të jenë protestat? Kjo protestat do të jenë në varësi të vendimarrjes që do të marrin strukturat e Partisë Demokratike, nëse e sigurt është që do të jenë protesta masive, po alternimi protestave me çdo pjesë tjetër në çdo qytet dhe në çdo zonë, siç ka ndodhur dhe siç po ndodh edhe këto kohë, para 2 ditësh për shembull ka pasur protestë në Korçë të fermerëve dhe të personave të cilët shesin në një treg që në mënyrë të kundërligjshme janë nxjerrë nga tregu për të favorizuar disa oligarkë lokal aty për qitur në mënyrë të kontrolluar. Ne do të jemi kudo me protestat dhe pa diskutim që protestat do të jenë masive dhe e ritheksoj protesta rezistente dhe të papërballueshme në kuptimin e numrit apo të masivitetit tyre. Në moton Ramai? Pa diskutim, përderisa jemi në të njëjtin aksion dhe të njëjtën strategji, as nuk mund të gjykojmë strategjinë e cila nuk ka përfunduar, por as nuk mund të ndryshojmë strategjinë mes të rrugës. Mirë, flasim pak tani për vizitën e zyrtarit amerikan. Duket në fakt që kishte 2 qëllime, reformën në drejtësi dhe reformën zgjedhore. Çfarë rezultoi edhe nga takimi që zyrtari i lartë amerikan pati me kryetarin tuaj, zotin Basha?
pati një qëndrim publik të kryetarit të opozitës, ku kishte theksuar në takim për sundimin e ligjit, për vlerësimin e partneritetit strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për vlerësimin apo për mirënjohjen që ka Partia Demokratike për kontributin që japin Shtetet e Bashkuara për të forcuar demokracinë në Shqipëri, shtetin e së drejtës dhe sundimin e ligjit. Por nga gjithë deklarimet dhe takimet që janë parë publike, u pa qartazi që kishte një theks tek reforma zgjedhore, ashtu siç vetë vizitat e zyrtarëve të lartë ndërkombëtar shohin apo tregojnë që ka një kthim të vëmendjes ndërkombëtare dhe të aleatëve më të mëdhenj të Shqipërisë drejt gjendjes në të cilën ndodhet Shqipëria, fakti që theksohet dhe që doli nga takimi me përfaqësues të Partisë Socialiste dhe të institucioneve ishte që i takon qeverisë dhe mazhorancës në këtë rast që të bëj hapa pas. Këtë pash në takimin që kishte me zyrtar të Partisë Socialiste, çka do të thotë që presioni, trysnia apo përgjegjësia tani më është në anën e Partisë Socialiste dhe e keni parë që përveç të tjerash duket që ka një gjendje jo normale, pranohet tani më që ka një gjendje krize të theksuar dhe të rëndë politike në Shqipëri dhe ka dhe një vëmendje të shtuar për të arritur në rrugët e zgjidhjes, që pa diskutim do të vinë shumë shpejt. Besoj që trysnia dhe gjithë vëmendja maksimale që kanë partnerët ndërkombëtar është jo vetëm për të mirëpritur, por është një fat i madh për Shqipërinë për të qenë të sigurt në rrugën drejt Bashkimit Evropian dhe drejt rrugtimit drejt një demokracie të shëndosh dhe funksionale. Cilat ishin këshillat që ai ju dha, juve si opozit, dhe ju thatë që theksi u vu tek reforma zgjedhore. A ju këshilloi ai që të merrni pjesë përsa i përket të reformës zgjedhore? Unë nuk mund të komentoj asnjë takim privat, por pa diskutim, apo takim në kuptimin konfidencial, jo privat, se është takim zyrtar, dhe për më tepër që qëndrimet janë publike ato që janë, dhe është e qartë që ka një vëmendje të shtuar. Nuk besoj se dikush vjen për të dhënë këshilla, pa diskutim që ka një vëmendje të shtuar që duket, e ritheksoj, dhe ka një qëndrim shumë të themi afër realitetit nga të gjithë strukturat, partnerët apo nga tani më edhe nga përfaqësues të mazhorancës që në këtë gjendje nuk mund të ecet gjatë. Ju si do ta komentonit dorën e shtrirë nga kryeministri Edi Rama për reformën zgjedhore? Por shiko, kjo është hipokrizi, se ai është kapur në vjedhje, është kapur një ai dut në vjedhje duke vjedhur, po themi, banesën në shtëpinë e dikujt, tani nuk kthen as to që ka vjedhur, nuk hyn as në burg për aktin që ka kryer, për vjedhjen që ka kryer, po tani thotë që më falni për këtë që kam bërë, po të shohim të tjetra se nuk do vjedh. Por kjo nuk ka sens fare. Dhe nuk ka sens që hipokrizia me dorën e shtrirë apo me këtë lloj përvojtshmëri që shfaq kryeministri sa herë që ka në një hall. E keni parë që sa herë ka hallë, bën sikur ka dorë të shtrirë, sikur është bashkëpunues, por në fakt në të kundërtën e asaj që shpreh publikisht, në këto që e konstaton edhe raporti ODIHR-it tani më përveç se çdo qytetar shqiptar dhe gjithkush që jeton në këtë vend, është që Rama tjetër thot, tjetër bën, që nuk ka institucione dhe që nuk është më problemi tek ligji dhe tek kodi zgjedhor, por është problemi tek zbatueshmëria e tyre. Me Edi Ramën, me kapjen që i ka bërë sistemit Edi Rama, nuk mundet edhe nuk ka në fakt asnjë lloj zgjedhje. Nuk ishte çështje e ligjit, apo jo, mungesës së ligjit, edhe në zgjedhjet që i zhvilloi vet, apo në votimet që i zhvilloi vet. Ishte i gjithë situata e mos zbatimit të ligjit dhe mos çuarjes para përgjegjësisë penale, ashtu siç edhe raporti ODIHR-it citon që në çdo rast të intimidimit, të kërcënimit të votuesve apo në çdo rast të shkeljes së ligjit nuk pati asnjë lloj procedimi penal nga prokuroria dhe nga institucionet e tjera ligjzbatuese shqiptare. Kështu që çështja e reformës nuk është një çështje tabu, është një çështje që duhet zgjidhur, por pa diskutim që duhet zgjidhur më së pari politikisht që të garantohen kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme me një qeverisje e cila garanton zbatimin e ligjit dhe jo pasjen e një ligji vetëm në letër. Nga ana tjetër, Partia Demokratike ka kontestuar shpesh në fakt reformën në drejtësi. A do ta njohë Partia Demokratike këtë reformë që zbatohet aktualisht? Partia Demokratike në fakt ka përmirësuar gjatë kohës kur është bërë reforma
reformën në drejtësi, apo pjesë të paketës së reformës në drejtësi, aq sa me një dakordsi të plotë u votua me 140 deputet në sesionin parlamentar të kaluar, në legjislaturën e kaluar. Kështu që në këtë kuptim Partia Demokratike ka qenë promotore dhe propozuese e ndryshimeve në paketën e reformës në drejtësi. Por pa diskutim që Partia Demokratike ka denoncuar çdo rast, siç e ka parë publiku, ne nuk kemi mbrojtur apo kemi dalë në mbrojtje të dikujt që ka dalë i korruptuar apo i pa denjë për të qenë në sistemin e drejtësisë. Ne kemi denoncuar çdo rast i cili ka pas dy standarde apo për të cilin nuk janë zbatuar në mënyrë të njëjtë rregullat dhe ligji, pavarësisht se kanë qenë të korruptuar, pavarësisht se kanë qenë persona me lidhje të krimit. Po kjo nuk e godet reformën në tërësi të zhvilluar dhe pa diskutim që ne nuk mund të rrim, po thënë, disa të vërteta për të mbrojtur interesin publik, siç është ndryrja me emrimin e një prokurore që nuk po i mbaron përkohshmëria në mënyrë të palishme, apo pa diskutim edhe miratimi i disa ligjeve të rëndësishme të paketës reformës në drejtësi që u votuan në mënyrë të njëanshme nga Partia Socialiste, pa dakordsinë apo pa votat e të gjithë klasës politike, siç ishte dakordsuar me kushtetut. Kështu që në këtë kuptim ky nuk është shtruar asnjëherë një diskutim që a e njeh apo nuk e njeh, ne mbrojmë interesin publik, ne në çdo rast do të themi të vërtetat kur i kemi të faktuara me fakte dhe do të jemi rojtarë të interesit publik dhe në çdo rast që do të ketë persona të inkriminuar, siç po duket prej 6 vitesh, po të paktën këto kohët e fundit ku skandalet plasin nga dita në ditë dhe ku prokuroria dhe sistemi gjyqësor të shpresojmë i vjetër, por pavarësisht në ndryrje arbitrare për të quajtur të re, të bëj që Shqipëria të funksionojë në institucione dhe të çojë para përgjegjësisë penale të gjithë njerëzit, zyrtarët e lartë, ish zyrtarët, ish ministra, apo çfarë do lloj zyrtari tjetër në këtë vend i cili kryen krime apo kryen shkelje të ligjit. Një quajtët pak më parë hipokrizi dorën e shtrirë nga kryeministri për sa i përket reformës zgjedhore, por a do të marrë pjesë Partia Demokratike në komisionin për reformën zgjedhore? Por nuk ka e ritheksoj prapë që nuk ka një komision të reformës zgjedhore, sepse për ne parlamenti është i legjitim, është i delegitimuar dhe nuk mundet si të shkojë Partia Demokratike do bëj reformë zgjedhore me Damian Gjiknurin që ka dalë në përgjimet e Bildit duke kërcënuar apo duke i thënë tërmet personit i cili grabit vota për Partinë Socialiste në Dibër. Pra, si mund të ndodhë që të shkohet në një komision, i ashtu quajtur komision, kur në të gjithë situatën, edhe raportin OSBE-ODIHR-it, tregohet që nuk është çështje e zbatueshmërisë ligjit, por është çështje nuk është çështje e mungesës ligjit, por e zbatueshmërisë tij. Kështu që në këtë kuptim nuk besoj që ka asnjë dhe prandaj e quaj hipokrizi, sepse nuk ka asnjë element të vërtet në të gjithë atë që Edi Rama mund ta ofrojë si kryetari i Partisë Socialiste, si palë politike ashtu siç jemi dhe ne, sepse si kryeministër Edi Rama nuk ka asnjë legjitimitet për të qeverisur, edhe për shkak të delegjitimimit përmjet përgjimeve që ka publikuar Bildi, por edhe nëpërmjet raportit OSBE-ODIHR-it të sotmit, Edi Rama sot nuk mund të jetë më legjitim sepse nuk garanton dot zhvillimin e një palë zgjedhjeve që nuk është vet. Pra nuk është në zgjedhje të veta, është në zgjedhje për të zgjedhur kryetar bashkie dhe Rama vjedh, duke qenë vet. Imagjinoni kur të jenë zgjedhje të përgjithshme kur Rama është i përfshirë në mënyrë të drejtë për drejtë, se sa bandit dhe kriminal të tjerë do të përfshijë, se sa asete publike dhe kërcënime do të përdor për të marrë dhe për të intimiduar votuesit dhe se sa të themi do ta shfrytëzojë të gjithë pozicionin e vet apo të gjithë këtë pjesën e malavitës që ka krijuar në ekonomi, në mafia, në botën e krimit apo kudo tjetër apo dhe në media për të përdorur si mjete për luftuar kundërshtarën. A ka sinjale për dialog të mundshëm mes PD-s dhe PS-s? Po, unë nuk e shoh, ne kemi qenë të parët, shikon, në gjithë diskutimin që bëhet për dialog, se duhet ta qartësoj për publikun. Ne jemi të vetmit sot që kemi paraqitur një paket për dialog, apo ja. Nëse Rama shtrin dorën dhe nuk thotë asgjë, ne kemi shtrirë një paket për dialog. Pra ne kemi shtruar, ja po jo them. Ne jemi e vetmja forcë politike në Shqipëri që jemi me hapa konkret. Ne kemi paraqitur një paket në të cilën themi duhet largimi i kryeministrit dhe një qeveri tranzitore, duhet ndryshimi i sistemit, duhet të ndryhet në këto pika të kodit zgjedhor, duhet ndryhet në këto pika të ligjit të kodit penal për ta shpërsuar dënimin, duhet të kenë këto
kompetenca institucionet, duhet që komisioni qendror të jetë në këtë nivel e tjerë e tjerë. Pra ne kemi bërë hapin e parë, ne jemi propozues dhe kemi shtrirë ne dorën për dialog, por pa diskutim me kushtet të cilat garantojnë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Me kushtin e panegociueshëm cilat janë Rama ik, po pa diskutim. Mund të uleni edhe me kryeministrin Rama? Ne nuk ulemi me kryeministrin Rama, me kryetarin e Partisë Socialiste, cili do që tjetë, nëse do tjetë Rama, se ata kanë zgjedhje tani brenda partisë, edhe nëse zhvillon zgjedhje aty, nëse do tjetë Rama me Ramën, nëse do tjetë dikush tjetër. Ne nuk e zgjedhim kundërshtarin. Kryetari i Partisë Socialiste nuk zgjidhet nga ne. Zgjidhet nga antarët apo nga përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Pra ju e pranoni Ramën si kryetar i partisë, por nuk e pranoni si kryeministër. Po pa diskutim, ne nuk zgjedhim dot kundërshtarin. Ne zgjedhim atë që paguajmë taksat tona dhe që paguan çdo qytetar, kryeministrin. Dhe një kryeministër që është kapur në krimën, në abuzim, në korrupsion dhe pa diskutim në vjedhje të zgjedhjeve në mënyrë të përsëritur, në vjedhje serial, në ajdut serial të votave dhe të zgjedhjeve në Shqipëri, për të bërë atë të famshmen që ka paralajmëruar vetë që vjedh Shqipërinë për të vjedhur zgjedhjet dhe pasaj në një cikël të pafund rivjedh zgjedhjet për të vjedhur Shqipërinë, Rama ka bërë realitet dhe po shkon drejt greminës së vetë politike me këtë lloj mendësie, kështu që e ritheksoj prapë, ne nuk përjashtojmë kryetarin e Partisë Socialiste, kushdo që tjetë. Ne themi që largimi i Ramës si kryeministër jap rrugë zgjidhjes dhe çfarë do të ndodhë për qytetarët apo për Shqipërinë nëse largohet Rama dhe vjen një kryeministër tjetër në mënyrë tranzitore. Se Rama nëse ka punuar mirë, mund të hyjë ngarë dhe ta provojë veten, apo jo? Ç'a ndodh se gjithë diskutimi është po pse do ik Rama, po pse po iku Rama çka ka? Nuk ka këtu përveç Ramës, ka rënë nga qielli Rama, është i dërguar i Perëndis. Pra këtu ka vetëm një frikë që nëse Rama lëshon të gjithë fijet që kontrollon nëpërmjet kryeministrisë në pushtete kriminale apo në institucione që duhet ishin të pavarura, bie gjithë ngrejina që ka ndërtuar Rama për të vjedhur zgjedhjet në Shqipëri. Ndërkohë që nga ana tjetër, nëse do të ishte një qeveri e cila do të ishte tranzitore dhe të garantonte kushtet për luftën ndaj krimit, luftën ndaj korrupsionit dhe përheqjen e dorës nga gjithë asetet publike për t'i përdorur për zgjedhjet, do të garantonin kushtet për t'i dhënë njëherë mirë fund një periudhe të zgjatur ku kontestohen zgjedhjet në Shqipëri dhe ku edhe qytetarët shqiptar do të votonin për një qeveri apo për parti politike që ofronin oferta politike dhe jo për parti politike që sjellin kush është më i fortë në lagjes apo kush ka më shumë para për të blerë vota. Çfarë do të ishte e gatshme të hiqte dorë Partia Demokratike në një tryezë të mundshme? E sigurt është që kur shkon po themu në një spital mund të ecë dhe jenë në situatë kritike, vetëm gjë që nuk mund të kërkohesh pacientit apo personit të heqë dorë është jeta. Pra, nëse heq dorë nga kauza Partia Demokratike, ka heq në fakt pjesën më të rëndësishme të vetes vetë dhe nuk e di për çfarë duhet ekzistojë dhe ne nuk mund të heqim dorë nga kauza që janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Kështu që në këtë kuptim gjithçka tjetër që garanton apo forma të tjera që garantojnë zgjedhje të lira dhe të ndershme, ne jemi të hapur të diskutojmë, por garancia e kësaj vjen me largimin e Ramës dhe me luftën dhe me ndëshkimin e gjithë individëve, personave, zyrtarëve, të cilët kanë kryer krime zgjedhore në të kaluarën apo të cilët kanë kryer korrupsion dhe vjedhje masive që janë kapur nga mediat, që janë denoncuar nga opozita apo që janë kapur nga partnerët ndërkombëtar. Edhe një pyetje të fundit, shkurtimisht sepse jemi në limit të kohës televizive. Nëse kryeministri Edi Rama do të pranonte të shkonit në zgjedhjet parakohshme, ju do të pranonit të hynit në zgjedhje me kryeministrin Edi Ramën? Zgjedhje do të ketë shumë shpejt, ne mundim Ramën në çdo moment që të ketë zgjedhje. Por kur të ketë zgjedhje dhe kur them zgjedhje janë zgjedhje. A shkoni me Edi Ramën në zgjedhje si kryeministër? Zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ne nuk mund të pranojmë, e ritheksoj, ne nuk mund të pranojmë që në Shqipëri të mos ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe mundësi për të zgjedhur qytetarët lirisht. Kështu që në këtë kuptim nuk përjashtohet kërkesa jonë për largimin e Ramës për të japur rrugë zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, të cilat pa diskutim do të jenë parakohshme dhe shumë para kohës se sa mendojnë shumë njerëz sot. Unë falenderoj që ishe me mua në studio në News 24 në këtë bisedë. Ju falenderoj dhe juve të nderuar shikues që na ndoqët drejt përsi drejti në bisedën e ditës. Do të shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak me lajmet kryesore të ditës.